në gjithësorin e Republikës Maqedonisë, ende ka mbeturina nga e kaluara, të cilët për fat keq ja, nuk duhen të jenë në atë vend. Dhe ne kemi shfrytzuar gjitha metodat dhe mekanizmat, personalitete të tilla ose gjyqtar të tillë dhe gjyqtare të tilla, siç kemi pas rastin tin dëgjojmë në të kaluarën, të gjendet mekanizmi se si të largohet.